lupt în vătune în ștab de ceare, pe partii comuniste șirtare, si de păr de pira te rate sai, umai secretarii te păgicem, șocul Enver Hoxha. Baza deșim doi at marxism leninism. Ne baza tem simele tem stoi se vladișim te proletariat in de comtar. Marx, Engels, Lenin, Stalin, u temelua, u celikos, era luptoi me eroizm partia jone. Ne qoj populi shqiptar në fitonje. Partia jone e u hoq popullin tonë në momentet më të rënda të historisë. Në përmjet peteja është përgjatshme dhe momente të vështira dhe të poklavitura me sukses. Ajo në kryet popullit shqiptar mundi okupatorët, ku i stringa dhe traktorët dhe i cigoja të dheut dhe popullit lirinë, independentën dhe sovranitetin, vendosi në vëndin tonë republikën dhe demokracinë populore. Në nëveqen e partisë u vendosën ligjet e popullit, u vendosë pushteti ri popullor, u rindërtua të u shkatruan nga lufta, dhe në nëveqen e partisë, o ndërtoje socializmi në vëndin tonë. Partia jonë komuniste, gjela e denje popullit tonë punonjës, e lindur dhe e faktuar në luftë dhe në përpjekje, do t'i përmbushi me urtësinë më të madhe dhe me eroizmë, detyrat e mëlla që ngarkon populli dhe historia. Partia jonë e ulhequr nga mësimet e mësojnësve të mëdhenjë të proletariatit botënor, Marx, Engels, Lenin, Stalin, do t'a mprojnë dhe të lëtojnë për triumfin e marxizm-leninizmit. Kostë partia jonë eroike, galnimtare, ulheqësja besnike dhe qelnik të popullit tonë, e me zgjuasti dhe eroizm e qojti popullin tonë, në fitorjen më të malet historisti, je qonë me urtësi dhe me vendoshmëri, në fitorje të reja, në fitorjen e ndërtimi socializm.